Është konfirmuar identiteti i viktimës që humbi jetën në aksidentin e brendshëm në brezje të Fushë Kosovës. Sipas njoftimit nga familja, viktima është Selim Muqiqi, i cili u godit për vdekjen nga një automjet mbrëmjen e 30 marsit 2025. Familja Muqiqi ka bërë një postim prekës në rrjetet sociale. Me pikëllim të thellë ju njoftojmë se pas një aksidenti në trafik, babai im ndaroi jetë, Selim Muqiqi. Faleminderit për çdo gjë. Babai im, Zoti të bën banor të xhenetit. Për ditën dhe orën e marrimit do t'ju njoftoj me kohë. Ndërkohë policia e Kosovës ka konfirmuar se shoferi Epik Berjani, 28 vjeç, është arrestuar dhe me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje.